Ciklistët e Vllaznisë po bëhen gati për aktivitetet më të rëndësishme siç janë kampionati kombëtar dhe rrethi ciklistik, me gjithatë gara rradhës për ta. Është ajo turneu të Korçës që do organizohet në fillim të javës tjetër nga bashkia e këtij qyteti, në bashkëpunim me Sport Club Skënderbeun dhe Federatën Shqiptare të Ciklizmit, sipas trajnerit të Vllaznisë Leonat Kola. Objektivi për këtë aktivitet është i njëjtë ashtu si për të gjithë të tjerët, triumfi në renditje individuale, ashtu edhe atë ekipore. Cilësimet tona dihen, çdo aktivitet, çdo garë që bën pjesë na shkojnë për fituar më parë. Për të po dhe përgatitjen e ekipit, përbëmjen e ekipit, na shpresojmë si të arrijmë me sukses vim me titullin e vendit parë në Shkodër. Kondicionja është shumë premtues, janë një grup djemshtri për të përfaqësuar në Vllazninë i Breziart, duhet të them me gojën plot. Këtë kanë përfituar gjithë aktivitetet që kanë marrë pjesë, kanë pyetur 99% janë gjithë vendet para nga ciklistët e Vllaznisë. Një sukses tjetër, një matje forcash ishte edhe në turin e Kosovës, si ne bëmë të mujtë në shkrem si Vllazni, që pafëzja tjo përfasoshin me komtarë dhe rëvduma shtete, na me qiklisët e rritë Vllaznisë kënë dollë me vëndrejtë si ekip, ishte një sukses i pa diskutushim, që jene të thëmdrejtë nga së në nuk e imaginu me se mund të qëkëshim në të nivele. Po kjo të gëllëzajtë të punën ku jena nivelin si rëna, si në lënë përëmtojmë e shpresojmë si të tjena dhe ma lartë dhe në Europë. Trofeu Korça do zhvillohet në tre etapa të cilat kanë përgjithsisht karakter malor, megjithatë kjo nuk përbën problem për ciklistët e Vllaznisë që janë përgatitur ashtu si duhet për suksesin e tyre të radhës.